Aktiviteti lajmëruar i komunitetit LGBT në 17 maj mund të hasë në një tjetër penges. Forumi Musliman Shqiptar ka njoftuar se po në këtë ditë dhe madje në të njëjtën orë, do të organizojë një manifestim me rastin e ditës së familjes. Roald Hysa, sekretar i forumit, sqaron për Vision Plus, se aktiviteti synon të sensibilizojë shoqërinë për vlerat që mbart familja, pa mohuar faktin se është një lloj proteste ndaj homoseksualve, që sipas tij pretendojnë se po diskriminohen. Nëpërmjet këtij manifestimi ne duam të tregojmë edhe një herë që ne jemi një shoqëri që e ruajmë vlerat dhe duam të ruajmë vlerat familjare. Përkundrejt këtyre njerëzve të cilët vetëm familje nuk mund të krijojnë. Hysa sqaron se aktiviteti do zhvillohet në sheshin para Galerisë së Arteve dhe Parku Trinia, ndërsa për zhvillimin e tij kanë marrë leje në polici. Kemi lejen, kemi edhe përgjigjen e drejtorisë së policisë për këtë çështje. Ndërkohë policia ka marrë masa dhe për aktivitetin që shoqata pro LGBT do të zhvillojë ditën e nesërme. Burime nga policia e kryeqytetit kanë bërë të ditur se aktiviteti sipas lejes së dhënë pritet të zgjasë rreth 3 orë, ndërsa do të zhvillohet në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Për këtë arsye në këtë orar policia si në çdo aktivitet tjetër të ngjashëm do të bllokojë qarkullimin, ndërsa ka marrë masa për shmangin e çfarëdo lloj incidenti apo përplasje.